Përshëndetje, të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Po na afrohen edhe festa e Bajramit, dhe si zakonisht gjatë kësaj kohe kërkohen recita të ndryshme të ëmbëlsirave, dhe gjithmonë ajo më e kërkuara është baklavaja. Dhe sot do përgatisim një baklava të lehtë të shpejtë, ideale për fillestarët, pasi nuk hollohet fare. Shumë lehtë për përgatitje dhe të shijshme. Pa humbur kohë, vazhdojmë menjëherë me përgatitjen e recitës. Kjo lloj baklavaje përgatitet pak më ndryshe se ato baklavat tradicionale dhe në brumë, brenda të brumit do shtojmë edhe margarinë. Në total do na nevojitet 125 g margarinë, por duhet që ta shkrim margarinën tërsisht. Tani do na duhet një gotë 250 ml-she dhe aty brenda do shtojmë margarinën që e kemi shkrirë. Pra asa të mbushat me margarinë. Ndërsa kisa e mbetur, duhet që të shtojmë vaj, pra sa të merë vaj, dresa të mbushet për plot një gotë 250 ml. Ani këtë përzierje të margarinës dhe vajt, vazhdo me shtojmë në inën më të thellë, ku edhe të formojmë brumin e baklavas. Me njëherë, vazhdojmë që të shtojmë 250 ml qumësht. Në këtë baklava do shtojmë vetëm 2 vezë, por gjithmonë kur pregatit një baklava ose ëmbërsira të tjera, duhet t'i kontrolloni vezët, nëse qëndrojnë kështu top, janë të freskëta, do të thotë se nuk do na e prish pastaj edhe brumin. Përzijem. Shtojmë shumë pak kryp. Një pak o pluhur për pjekje. Vazhdojmë tani që ta shtojmë miellin dhe siç ju them gjithmonë kujdes me miellin. Mielli gjithmonë ndryshon në çdo lloj ëmbëlsire apo brum që përgatisim, sepse varet nga lloji i miellit që po e përdorim, varet nga madhësia e gotës që ju keni pas, gjithashtu varet edhe nga madhësia e vezës. Për atë arsye duke e shtuar pak nga pak dhe duke e kontrolluar, por dikon preferësisht 600 deri në 750 g miell do ju nevojitet për ta formuar brumin e kësaj baklavaje. Ashtu njëherë shtypim kështu. Brumi është mbledhur, është formuar. Mos t'ju shqetësoj fakti që do bën kështu brumi dhe do vreni vrima. Kjo nga që mbrenda në brum kemi shtuar margarinë dhe po e vreni se e bën një zhurmë kështu brumi. Kjo do në thotë se është i gatshëm dhe në guxojmë asnjëherë që brumin e baklavas ta forcojmë shumë. Duhet t'jetë kështu një brum i put. Për ta formuar brumin, mua me janë dashur 700 gram miell, dhe tani brumi baklavas, si zakonisht, duhet që të pushoj pak. Sa më gjatë pushon, aq më mirë do qilën pitet, edhe pse nuk do hollohet kjo baklava, duhet që të ndajet në kulaq të vegjël njëherë dhe është mirë që brumi të pushoj. Unë do e le të pushoj vetëm 20 minuta. Kur që brumi baklavas është duke pushuar, do vazhdojmë që ta pregatisim sherbetin e baklavas. Pasi shërbet baklavaje duhet t'jetë pak më i rëndë. Një tepsi si kjo, që do fitojmë tani, do kemi nevoj për 1 kg e gjys shëqer. 1 kg e gjys shëqer, parën shtojmë këtu në inën, për edhe e zijem shërbetin. Këto pakot dhe koni zhvinë 800 gram, dy pakot të tila 1 kg e 600 gram, pak dolar gol anush, ndërsa uj, do shtojmë 1 litër edhe 200 ml tjera. Pra njëherë këtu kam 1 litër uj, në këtë ja po e vreni, është fix 1 litër. Dhe do shtojmë edhe 200 ml tjera. Për para se ta vëndojmë në zjarë që të zihen të shërbeti, është mirë që ta përzihen kështu, që mos të merë në gjyrë pak si të karamelt, por të nëmbetet i bardh, kristal. Për atë arsye, është mirë që të përzihet kështu. Dhe tani vazhdojmë në zjarë. Shërbeti i baklavas duhet që të zihet në zjarë mesatar. Nga momenti që fillon të vlon shërbeti, të e zieni fix për 10 minuta. Tani pas 20 minutave,
Brumi është i gatshëm për të vazhduar dhe për të punuar. Vazhdojmë e nxishëm edhe njëherë, si që thash, mos keni dert që po duke që po lëshon vaj, ashtu bëhet kjo vaj brumi, tani kur dhe fusim një shiste, dhe tërheket, dhe tërra dhe po e brenjë duke e nxishur edhe po tërheket. Ndojmë njëherë brumin në dy pjesë të barabarta. Ne morim, punojmë vetëm njërën pjesë të brumit dhe ndojmë në 25 kuleq të barabarta. Rëndë dhe ndoj njëherë në 5 sopë, pastaj se cilën dhe ndoj në 5 tjera. Dhe tani nga se cila të heqim 5 copë të vogla. Kështu do kemi më të lehtë për të orientuar. Pasi ndojmë kështu në kuleq të vegjëllë, marim në dorë e i lëmojmë pak. Dhe këtu kemi pra vetëm gjysën e brumit, vetëm 25 kuleq. Tani do kemi nevojë për një shiste, në total do përdorim dikun 200 gram një shiste, por këtu një kam shtuar vetëm 100 gram. Si cilin kuleq, dhe e luaj mirë në një shiste. Dhe do vazhdojmë që t'i qirim njëherë të vogla. Sa një pjatë ëmbëlsirash. Në këtë mënyrë. Rëndisim këtë në qosh dhe shtojmë edhe pak një shiste për mbi. Vazhdojmë. I qeli njëherë të gjitha 25 kuleqt, kështu duke i renditur një mbi një. Dhe tani këtu i kemi që të gjitha 25 kuleqt të renditura një mbi një. Përmbi, shtojmë një shiste dhe tani e largojmë nga këtu dhe vazhdojmë e pregatisim edhe pjesën e brumit tjetër në të njëjtën mënyrë. Tani vazhdojmë me pjesën tjetër të mbetur të brumit duke e punuar në të njëjtën mënyrë, ndojmë njëherë në 5 kuleq. Dhe nga se cila, vazhdojmë të heqim edhe 5 kuleq tjerë me të vegjel, si që bëmë me brumin e parë. Për sëri kemi 25 kuleq, edhe 100 gram tjera një shiste, vazhdojmë në të njëjtën mënyrë, duke i lyër në një shiste, dhe duke i qelur një nga një. Dhe ja kur kemi gati edhe pjesën e dytë të brumit, pra edhe 25 kuleq tjera. Do i largoj tani edhe këto, dhe në pjatë do i shtrojmë nga në e kundërt, duke i shtypur pak, dhe duke shtuar edhe pak një shiste përmbi, që mos na vëndojnë kore. Dhe këtu pra kemi që të dy kuleqt, tani kthehemi dhe e marim pjesën e parë të brumit që e kemi punuar, pasi kjo tani është tamam, kalshuar, dërsa e përgatitëm pjesën e dytë. Pjesa e dytë të pushoj. Marim që të 25 kuleqt që i kemi përgatit, shtrojmë edhe pak një shiste, shtypim pak me duar qoshet, dhe vazhdojmë i qelim për një herë 25 kuleqt e përgatitura. Vazhdojmë kahmisi,
të do mundohem të avem në form 4 ore. Që ta kemi më të lehtë, pastaj për t'ja avem formën flavazë. Nga kjo moment që do filloj të vloj shërbeti në këtë mënyrë, duhet të zihet fix për 10 minuta në zjarë mesatar. Shtoj me qiljen. Dhe kështu duket pasi e kam qilj një të madhe, pra kështu është trashësia, nuk është shumë e hollë. Dhe të ne të vazhdojmë që ta prejmë në format të vogla. Të rendojmë dikun 4-5 cm. Ndlejmë të njëherë kështu. Për pjesën e tepërt këto të e largoj njëherë. Të ne vazhdojmë që t'i japim formën 4 ore, duke i prirë kështu në këtë mënyrë. Mund t'i bëni të mëlloja atë sa keni të shirë, po deshët mund t'i bëni edhe më të vogla, por për mua kjo madhësi. Tani brenda mund t'i mbushni, mund t'i lini kështu si janë të zbrazta nëse keni të shirë, mund t'i mbushni me ara, me lajthi të bluara, me çfarë do që ju keni të shirë. Unë këtë ratë do e pregatis me fëstek të bluar. Shtojmë kështu nga pak në mes të se cilës. Rata një mbështilja, është shumë e thjesht. Vetëm i lakojmë kështu 4 qoshet për nga brenda. Pra një fet ndryshe, pohqe baklava, e ka formën e aligjinit, por prap është baklava. Në këtë mënyrë. Tani vazhdojmë edhe me pjesën tjetër të brumit, duke e qelur në të njëjtën mënyrë, në 25 kulesh për me një herë, dhe duke edhe në formën si që bëm edhe në pjesën e parë të brumit. Dhe si që bëm në pjesën e parë të brumit, njëjtë do plisim forma 4 ore. Dhe tani, baklava është gati. Unë kam fituar fix kështu një tepsi të madhe të baklavas dhe disa pjesë të vogla i kam larguar anësh kështu në një pjatë me të vogël. Pra nga Kibron, me të vërtet do fitoni shumë copë dhe besoj se dhe pëlqeni shumë edhe shijen. Për ta lyer për mbi baklavan, zakonisht përdor gjalp. Gjalpin që unë përdor është gjalp fshati, pra është gjalp bio. E kam lënë që të shkrihet në zjarë të ullët, pra nuk duhet që të përzieni fare gjalpin, dhe kam lënë që të pushoj pak. Tani këtë pjesën e valtit lartë, më kujdes, e mbledhim me lukë dhe largoj monësh. Kjo nuk na duhet në baklava, pasi gjatë pjekjes, kjo djeget dhe nuk jep ngjyrë të bukur. Këto mos e hedhni, kur të pregatit një gjela dhe përdorni. Dhe tani vazhdojmë që me gjarpin e shkrir të lyem se cilën pjesë të baklavas. Zakonisht kur pregatis baklava, preferoj që ti bëj me gjarp. Në qëpse nuk keni gjarp dhe nuk e doni me gjarp, mund të bëni me margarin. Asesi nuk preferoj që të gatuani baklavan vetëm me vaj. Pasi nuk do merë shije të mirë pastaj baklavaja. Do mbetet e but dhe aroma nuk është e njëjtë si kur pregatitet me gjalp. Në total, do na duha ndikon 300-350 gram gjalp për këtë tepsi.
Dhe tani, baklavaja është e gatshme për pjekje. Fura duhet të jetë nxehtë në 220 gradë, por në momentin që do e fusim brenda baklavajën që të piqet, do e ndalim zjarrin në 200 gradë. Dhe pjekjem ashtu në zjarr mesatar, dikon prafërsisht 30 deri në 35 minuta. Pastaj ndalojmë zjarrin edhe pak. Të ju tregoj këto hapa gjatë pjekjes së baklavas. Dhe tani, pas 20 minutave, ndalojmë zjarrin në 150 gradë, pra po e vreni ka filluar të merë një ngjyrë, dhe tani e lëmë 150 gradë kështu edhe për 25 deri në 30 minuta tjera. Dhe tani më baklavaja është pjekur mjaftueshëm, do ndalojmë zjarrin dhe lëmë kështu në furë të ndalur edhe për 10 minuta tjera. Le të rinë ashtu, fura është ndalur, nuk ka më zjarr, thjesht që të merë ngjyrë edhe pak më të bukur dhe të piqet mbrenda edhe më mirë. Dhe tani në këto momente, baklava është gati. Po e prejni në gjyron e bukur që e ka marrë. Sa bukur është fryrë dhe sa bukur që është qilë. Do e le që të ftopet baklavaja dikon vetëm 10 minuta, dërsa shërbeti më vetëm se është ftofur, është iftoft, ahull, dhe densia e shërbetit është perfekte për baklava. Vazhdojmë tani pas dikon 10 minutave që është ftofur baklavaja. Ta shtojmë shërbetin akull të ftoft. Pra baklavaja jësh me nxeht, dikon e vakët, dërsa shërbeti akull i ftoft. Ju garantoj për shije në kësaj baklavaja, një sugjeroj ta provoni. Pasi është ideale për të gjithë ata që nuk din të qilin petat e baklavas. Po atë se nuk e qilim fare. Tani me baklava është gati, e kemi mbuluar tër baklavan me shërbet. Gjithçka që kam bet është të presim 4 deri në 6 orë, ndërsa ideale është të presim për 12 orë. Për para se të servojmë në këtë mënyrë, dhe të tërhek tër shërbetin brenda baklavaja. Dhe si gjithmonë, pas disa orëve, unë dhe servoj një pjesë të baklavas, për t'ju demonstruar edhe se si ka dal nga brenda. Dhe të dashur miq, kështu duket tavolina ime e bajramit për këtë vit. Kam përzgjedhur disa recita tradicionale, kadaif dhe baklavan që pregatitëm. Shpresoj se dhe ju pëlqej edhe ideja e servimit, nërsa të gjitha inët e bukura që po i shihni në këtë video, janë nga dyqani Happy Corner Home. Linkun e gjeni gjithmonë këtu poshtë videos, pashtu mund të më ndiqni edhe në Instagramin tim me të njëjtin emër Bali's Kitchen, ku do mund të shihni kombinimet të ndryshme të këtyre inëve të bukura. Deri në recetën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë, të dashur miqë.